Është një dëshirë shumë e madhe e secilit prej nesh që jena këtu sot me u bë pjesë e kafshëve të komunitetit, si një nevojë gjithmonë në rritje, sepse në rezultat final ata ne na kanë. Streha bashkisë ka një organizim shumë të mirë. Nëse në fund ditës lodhja është shumë e madhe, kënaqësia shpirtërore është shumë herë më e madhe. Do të thonë, unë mundem me të thonë ndjesinë teme më të thellë, është si terapi, të vjen si terapi, sepse kafshë din me shpërbly në mënyra që shumë shpesh ne nuk arrim me shpreh. Unë i kam në zemër këta. Vullnetar, vullnetar jena prej kohsh. Ne kena dhe një moto një ditë ndryshe në strehën tonë, sepse në strehë nuk mungon ushqimi as edhe një herë, por duke ju bë një ditë ndryshe, ato sikur gjallnohen, sikur gëzohen më shumë. Prania jonë në strehë është, të them, 7 ditë, 6 ne jena në strehë. Ne jena një grup vullnetarësh që qofse nuk jena me trup aty, jena me mend dhe me shpirt. Unë jam vullnetar të Streha Bashkisë, jam prej një vitit pak a shumë, kam nis me një adoptim të një qenushit, edhe qysh ati moment jo nuk mundem u nda ma prej këtyne bukuroshave. Është një pasion që ka ardhur qysh në fëmini, në një moshë të vogël, ndoshta edhe nga influencimi i xhaxhai që është veteriner. Kam rreth një vit e gjysmë në Shkodër, kam një biznes të vogël për kafshët, ku ofroj shërbime për mirëmbajtjen, si shërbime grooming, qethje, larje, shërbimet për kontrollin e shëndetit, vaksinimet, mjekimet dhe gjithçka që ka nevojë, po ashtu dhe hoteleri. Vitet e fundit kam vënë re që përkujdesja për kafshët po shtohet dita ditës, pra njerëzit po informohen çdo ditë për nevojat e tyre dhe për një kujdesje më të mirë që ato kanë nevojë. Prej prillit vitit kaluar që ne kemi nisur këtë proces, në bashkëpunim me shoqatën Spaying It Forward vazhdon sterilizimi deri më sot i rreth 500 qenve dhe është një procedurë që vazhdon në vijim, sterilizimi dhe mikroçipimi falas. Gjej rastin që të bëj thirrje të gjithë qytetarëve të sjellin kafshët e tyre për sterilizim dhe mikroçipim falas, sepse janë më të shëndetshme dhe është një mënyrë për t'i regjistruar ato. Tashmë ne kemi dy streha, Bashkia Shkodër ka dy streha për kujdesin, trajtimin e kafshëve endacake dhe strehimin e tyre dhe jemi në procedurë për strehën e tretë, e cila fillon shumë shpejt, jemi drejt përfundimit të procedurës dhe së shpejti fillon dhe ajo me një kapacitet rreth 100 qen të tjerë përveç atyre dy strehëve që janë. Ajo do jetë shumë ndihmëse për menaxhimin e situatës në qytet. Pastaj problemet me ardhjet e kafshëve në qytet janë të mëdha dhe së fundmi kemi pas një rast tjetër të lëshimit të disa kafshëve në qytetin ton, akoma nuk janë të faktuara se prej ku vijnë, po merremi edhe me mbikëqyrjen e kësaj pjese në bashkëpunim dhe me policinë bashkiake dhe po përpiqemi që ta menaxhojmë sa më mirë situatën.